ideja të preferuara të mëngjesit, se kemi dhe një zotëri andej, janë këtu, dhe do vazhdojnë t'ju servirin shije, do vazhdojnë t'ju servirin shije, dhe në këtë rast, si shojnë që përbërësit janë gati, përbërës që duhet i keni gati edhe ju në rast, si do doni që të bëni propozimin ton të dytë, dhe propozimi yn i dytë është një tavë me patate, gjokspule dhe kërpudha. Përbërësit për ta realizuar janë këto, 70 gram djathë që shkrin, një qep, lëngë perimesh evaluar, 600 gram patate, 400 gram gjokspule, 250 gram kërpudha, 200 gram pana, një lugë mustard, kripë e piper si zakonisht për të rregulluar shijen. Mama Linda, një recept e thjesht, një kombinim shumë i dashur, të paktën për mua, se të gjithë përbërësit i kam shumë kejf. Tani unë patatet, si që shikoni, i kam qiruar, i kam prerë në copa dhe i kam zirë dhe i zjeva ke lëngu i perimeve që kam këtu. Prandaj dhe desha lëngu në perimeve të valuar, e kam bajtu këtu gjithësësi, por do t'i zjeni në lëngë perimesh. Dhe dhe pse kam përdoru lëngun e perimeve. Erma se unë e përdoru. Prandaj që ka ishtë mirë ato. Se gjatë publicitetin më shkoja, kapja nga një patate. Sa të mira julka, po pra se janë zira me lëngë perimesh, nuk janë zira me ullë me kripë, pa. Kjo është. Ta një kuptova pse, ishin të pa rezistushme. Dekor, njëse e përgatinje në recepton të dytë. Te kjo të nxerja, unë do të edhvaj u lirës dhe do të skuqë. Fillimisht qepën, bashkë me mishin e pulës, më pas do të shtoj dhe kërpudha që do t'i presë në copa, i kam pastruar, i kam qëruar që më parë. Atere, Julka, unë këtë po e largoj këtu. Dekor. Nuk po e ndesë që shfillim dhe do të merem fillimisht me qepën dhe më pas me mishin dhe me kërpudhat. Atere. Unë do marrë të picetën e lagur që e kam këtu, se ne kështu o me ujnë, o me picetën e lagur. Në kjitha versionit i përdorim, po që të mos në alotojnë sytë nga qepët. Miqta nga kanë dhënë shumë porosirë, e kështu që dhe ne i zbatojmë. Jemi shumë të vëmëndë që nga vjenë shumë mirë ku nga shkruaj dhe ne ja ku i zbatojmë. Po i heqta në soren e qepës, është qikësi e fortë. Në ndimojnë e mikeshat, po sigurisht që ndimojnë edhe qita mikeshat që janë pjesë e komunitetit në shtëpinë tonë. Jo vetëm mikeshat, po edhe mi, se di që jeni të shumë që në ndisni edhe ju, në qoni dhe foto dhe ju falenderoj me të vërtet shumë, se zonjat është afërmënd që në ndjekin, të pak të në flasin shumë shpesh, në shkruaj, në takojnë, ndërkohë zotrinë janë pak më të rezervuar, po i din me detaje, po me detaje se qëfar ndodhë në këtë program, Ta ne i po presë qepën, ndeza pjanurën, në dha pak vaj u liri dhe dhëtë gri qepën. Një recetë shumë e thjeshtë, një recetë shumë e thjeshtë, por sigurisht që premton një shije fantastike. Mbledh familjen, themun. E vërtet. E, po shi si funksionon kjo, mi copa. Nësë me këtës poshu. Atër, edhe pjesën tjetër. E vërtet që nuk po nga djegën sytë, tani të ashojmë, të afrojmë edhe aty të pjanura, që kur të një kur që të mojnë. Po, së aty shme, aty shme, vërtet aty djegë që po shumë. Aty po do t'ishti një sukses i vërtet. Se deri tani kemi metoda fantastike për të mos nga lotuar sytë, me qepën. Ja, fantastike, asë lotua ma asë gjëshku. Se mos mendoni që kemi haruar këtë pecetën e lagur, jo jo, e kemi vënenka, spikërisht për këtë që lem. Ju që ndoshta nuk na keni ndjekur më për pare dhe se keni fiksuar si detaj, është një mënyrë për të mos ju ndjekur sytë kur prisni qepën. Ja, asë në do gjifare. Ka rezultuar një hit i vërtet dhe një sukses i vërtet dhe kemi edhe versionin tjetër që laget thika kur pritet para se të pritet qepa. Ose me vaj, i kemi gjitha metodat. Atere me qepën barova punë, unë do të merem edhe me mishin, sepse në bas qepës, unë do të qëtoj edhe mishin. Mish, unë tu kam gjokës pulle, si që shikoni, të tani po eqim se... Po janë të shëruar, apo tja heqë unë nga pak? I që pak atë po të duash, Julka. Dekord. I kam pastruar, natyrisht me picet të pastër unë ato të lagur, që të se nuk lanë, sepse marin lagështirë. Mund të dhe të mos i qironin, po Julka ka dëshirë, kështu që okej, unë s'ja prish. Jo, e dipse kam dëshirën, se nuk i kam shruar kur bë për para në jetën ti me për para këti programi. Po kur, si është i kam larë dhe nërkoj që këtu kuptova që këto kërpudhat, jo, marin lakështirë, të cipën. Bravo.
i pastroni me picetë pastër, ta që kush donë edhe mund t'i lajë, nuk së të ndalon njëri, po teorikisht jo. E pra, unë deri tani i kam paslar. Shumë. Që këte jetë utja, bëja autokritik dhe pik. Nuk është se nga ka ndodhur gjë, pra, si të shihni, vazhdojmë të jetojmë. Nuk kemi pasur. Ja, të thjesht marrin lagështirë dhe ikën shija, por nuk është se të ndodh gjë, domethënë, qëllimi që të mos lahen është sepse ato duke qenë kështu shumë poroze, marrin thithin shumë lagështirë, shumë ujë, po. Si sfungjer. Si sfungjer, bravo. Kështu që ç'të evitohet ajo, domethënë i pastron me picetë të pastër, bën një proces që ne edhe kemi treguar këtu në studio. Kështu që miqt na kanë parë dhe e dinë si i kemi pastruar. Mm-hmm. Tani pra presim mishin në kubik, sa t'ja kapi pirun, që të mos përdorim thik, dhe mu. Po, e vërtet. Se shumë komode dhe e me moshën fillon t'a vlerësosh. Thua, po që se pas kam pasur keshë. Po, ha, kotë. Pa ato të... italiane që thonë bokoncini, bokoncini. Po, ja. Ane, bokoncini, bokoncini kemi bërë. Tamam. Ham julka. I qërova, o zemë, qërova. Po, po laj pak duart. I zhvesha këto kërpudha. Nuk do kem ftohtë, se pas pak do të shkojnë atë i kanë. Okej, okay, tashi këtu ke tek mishi, tek qepa do të shtojmë edhe mishin. Edhe vazhdojmë t'i skuqim. Pra, gjithë të përbërës, ne po i gatuam që kur të futen në tavë, në furë, to do t'jenë, do më thënë thjesht, do rinë ke gjysore sa 30 minuta, sa për të marrë atë ngjyrën e bukurësi, për që t'jedhim djathin e tjere tjere. Po, sepse të gjitha do jenë të gatuara, po, gjitha të gatuara, na duhet vetëm sa për të marrë atë faqen e famshme. Po, shumë, plus pulën, si do t'a lëmë përsëri prap 30 minuta, kështu që dhe pula do ketë atë, le të themi, gatimin e dur, do më thënë, do të ketë arritur atë pikën e... gatim. Ta marrë unë këto yuka, po, faleminderit. Atëre, do të pres në feta jo shumë të holla, kërpudhat, duke i ndarë kështu në mes. Edhe, vazhdoj me prerjen e të gjithave. E përzjej mishin që të nësë kuqet mirë. Ja, se sa të mbaroj këtë kërpudhën, erdha dhe i përzjej. Jo, s'ke gale, Julka, se vazhdoj unë këtu, se digin edhe syt nga qepa. Po i ka i kur besoj tani efekti qepës. Jo, faktikisht nuk po na dik shumë, i themi gjyra si që janë. Okej. Okay. Edhe vazhdojmë edhe me këto të tjerat që kemi lënë këtu kërpudhët. Nuk e di se çfarë keni zgjedhur që të gatuani, po jam e bindur që ju që keni festuar, e keni zgjedhur në fakt Shqipërinë për të festuar me të dashurit tuaj, kam përshtypjen që keni bërë ca gjëra të mira, gjëra tradicionale. Po edhe jo. Po. Po pse jo, edhe provuar dhe gjëra të reja, sepse ka njeriu dhe kohë. E rëndësishme është të kaloni kohë me njëri tjetrin dhe këtë herë kishit 4 ditë rresht pushim. Kështu që shpresoj që t'jeni kënaqur në praninë e njëri tjetrit, se e bukra e festave kjo është absolutisht, që të kalosh pak më tepër kohë. Pikërisht në këtë jetë frenetike që kemi, i gëzohemi atyre ditëve pushim, cila do qoftë arsyeja. Sot s'kisht as trafik sa mirë. Po, shumë mirë. Erdhëm një herë në fund. Dhe pastaj karakteristike është që shohim ato filmat karakteristik. Po. Kur kam qenë e vogël historikisht, po jo vetëm unë, të gjithë kam përshtypjen. Më 28 nëntor shihni në filmin nëntori 2. Po. Udha e shkronjave. Pastaj në 29 po shihni ato filmat me luftra, me partizanë, me gjerman. Malet me blerim buluar, ku të di unë, plot kemi pas nga këtone. Malet me blerim buluar, plot me bukuri, bum! Tu s'po të shëqëro, Julka, po të lejtë si këngëtare.
Atëre po grinë rende me metodën e Albani, që ma kam pësuar Albani këtë, se ti julka e dje, për nuk ne the këtë sekret. Po që Albani, shi, është i gjithë djathi për tokë. Metoda Albani, thjesht e la shtrirë. Po pse e gjelozë ti që aina e tha e tista e tha? Jam gjelozë, në nuk janë gjelozë fare. Që aina e tha e tista e tha? Nuk jam gjelozë fare, sepse Albani nuk arin të apërzi e gjelon kur, kështë si mua. A ty ke marrë po misi përzirjes. Misi përzirjes. Por Albani mund të bëhe shëqëruasi e pari misi. A shi vazhdoj unë një, ka falemderit. Atere, pra, na uskuq mirë. Mishi me qepën, sepse si shtame duam që... Dhe do të shtojmë kërpudha, do të japim dhe këture një skuqet letë. Kërpudhave i duhet shumë pak, kështu që... Gatuen shumë shpejt në fakt. Gatuen shpejt, po. Kjo nuk na duhet, desimë. Jo, mbarua me jullë, ka faleminderit. Përmitëm. Unë dhe anxarë ju të pëllargojemi. Po, largu dhe shithemi pas pak. Në fakt është edhe mustarda, e që du t'i jap një shi. Ato në fund, po jep shumë shi e mustarda që bën diferencen, po. Na shkon shumë me kërpudhat. Kemi bën edhe një mish, më duket, me kërpudhe me mustardë shumë. Na ka shkon, po, shkon të shumë, e vërtet. Por këtë herë kemi full, por e kemi dhe të kaluar në full. Kështu që rezultati është ndryshe. E vërtet, po. Dhe është një recet, po aq e shishme. Me shumë variacion brënda. Po. Po kemi pataten që i kemi edhe buke dhe gjerë. E, vërtet. Du se zvjerë me lëngun e perimeve ka më shumë shia. Është një vaktë mëse i plot për ju dhe familje. Tua e maksimum mund të shtoni edhe ndo një salat, apo edhe ndo një sup. Edhe ja. Edhe pse jo. Po e mdodhët mëndjen për drekën apo për darkën. Ta një regullojmë për kryp. Sepse patatet i kam zirë me lëngë dhe kishte me lëngun e perime që kishte pa kryp, por edhe ato do t'i regulojmë më pas. Pra, odha krypën, do të shtoj pak piper. Po, se i ri piperi shumë. I ri shumë. Kërpudhave, i ri shumë mirë. Edhe i përgjejmë akoma. Gjithë të kohën po e mbaj sepse qepa më zbutur, po e mbaj sepse duhet që të më gatuhet mishi pulës akoma. Po. Po patatet nuk do jedhim aty, do jedhim direkt në tavë. Do t'i përzijem, do t'i përzijem në fund fare, po. Po po presim mishit më skuqet akoma. Dekor, se do edhe pak. Po, duham që pula tjetë e gatuar aqë sa duhet. Kështu që pavarësisht edhe pse ne do t'a lëmë përsëri aty në furë 30 minuta, kështu që do e ke, do më të në kohën e pjekë. Do t'gatohet gjithësësi. Ti dëshkosh ke mami sot për drek? Po. E, që di. Ta një të shumë dhe patatet këtu. Se lëmë ratë të shkretën, edhe kur ka ditë pushimi që të mos jazem derën, ne shkojmë Albani jazem prap derën. Pa jo ka knajskimi, ja, ma more nga goja. Por ne po për e po vdesim në vinë një drek. Për neve po, more, po për atë që na... Edhe për atë. Siguroj që edhe për atë. O, zemër, ku ta gjemë ti kemi. Julka tha, unë kam vëndin e parë për... Përzjerje, është misë përzjerje. Po, sigurit më falë, vetëm ta bëj unë. Si mundeni, dhe më thënë, nuk ka gjimë të shumtuar se sa ta trazoj unë kështu. Si që trazoj një Julka. Pra ndaj, Julka është gjithmonë misë përzjerja, se kështu nuk, unë se përzjerj do. Ja, asë nuk duham që ta përzjerja shumë. Asë nuk duham që ta përzjerja shtu. Dekord, na e shumë e vëndin e dytë. Jo. Nëse është atë lejform përzirje, vëndi i fundit. Këtani se unë nuk përzirje kështu, mos jashtë përzirje. Ashtu për përzirje ti që parë. Ashtu me, të betëm, jam me nga dalë, përzirje me nga dalë, me Terezi. Me Terezi. I përzirat me Terezi, përzirje me Terezi. Por ama... S'kam Terezi, se kur kam Terezi, kam Terezi. Olinda, mos të shkatroj brecetën. Atere, tavën e lyeva me vajulliri, tek pana do të edhë mustardën. Me gjunë e dhelprës. Me gjunë e dhelprës do t'i përzijem. Mos të harrojmë gjunë e dhelprës. Jo, qësë. Në dhelprës e kemi hit në këtë program. Po. Gjunë e dhelprës, që ka piku. Unë kemi të qanë këtu. Mandolinën. Këtë do bëjmë ari këtu. Një gjë me ari. Me ari. Po, kujtë ja vëmë emrin ari. Këtë pak zëjmë si ari këtu. Kam kameramanët, me mund t'i përdorëm. I përdorim kameramanët për ari, arusha, kështu gjërash. Se, kje që ka.
Pra i dham... Njëri po njerë. I dham një të skuqur edhe patateve që ta marrin aromën e qepës, mishit. Dhe ne këto i kemi gati. Me konë mirë jemi. Jemi në regu. Perfekt. Tamam. Atere, tek tava që e lyve, po i largoj këtu që të duket më mirë. Mm-hmm. Tek tava e lyve me vajulliri, do të qëtojmë patatet. Këtë masën që kemi këtu. Të ndimoj? Jo, Alban, se kjo rrjedh vetë. Faleminderit. Bufalaqja komoditës. Po, bufalaqja është dashuri. Edhe i shpërndajmë. Në nërë të një trashme që të kemi një shtres, dhe me thënë... Uniform. Uniforme. Okay. Dhe tani do të shpërndajmë si për me luk, do të shpërndajmë të panën që bashkuaj me mustardën. Okay. Mm. Pana është me mustardë, ndërko, unë ju përsëris edhe njëherë për bërësi që do t'ju duhem për të realizuar tavën me patate, gjoks pullet dhe kërpudha, mama Linda. Do të shtojmë pak krip këtu. Ta bëjmë të procesin, pasaj përsërisim. Po, shtojmë pa, edhe pak fare krip si për se tek patate tash kisha edhur po pak. Kështu okay. Që tani e përzijem pra panën me mustardë dhe me pak krip. Edhe është përndajmë si për... A, është me lukë, o? Po, okay. Me lukë, shumë po. E ka vëndër e zunja Lina, është përndajmë gjithë po një gjërat. Po. Kurse neve, ti është i rrasë. Kurse hedhim. I hedhim. Pa u menduar gjatë. Kurse të nashë përndajmë gjithë ande një lojë. Okej. Okay. Ua. Dhe kjo do të shërbe që të na... Përve si jep shumë shije. Dhe kryon edhe atë ngjyrën e bukur. Ore tani. Jo, mund të marrë se kjo nuk është pasti qëri, nuk them gjë aty. Nuk e kemi me marrë. Jo, nuk e kam aty gramaturën. Problemi është kur kemi pasti qërin. E aprovove djathin? E aprovoj. Mund të vazhdojmë. Ta shish për ndajmë djathin. Ah, më pas kam betur një copa për zi. Ua, si të pasur atë? Ja. Okay. Ka që kavallë me krypë. Mirë, ne tani e kemi gati tavën për tavën për të pjekur me 200 gradë këtë 30 minutë. Sa të qikoni që të marrë këtë ngjyrë në bukur si për? Jam dakord. Para se të shkojmë të fusim tavën, unë ju përsëris edhe një herë për bërësit, me që kemi edhe pak ko. Unë të bërë një tavë me patate, gjoks pulle dhe kërpudha dhe më pak tjam ka që kavallë në fund. Për bërësit që do t'ju duen janë këto. 70 gram djath që shkrin, një qep, lëngë perimesh e valuar, 600 gram patate, 400 gram gjoks pulle, 250 gram kërpudha, 200 gram pana, një lukë mustard e krip piper për të rregulluar shijen. E vendosin? Kjo janë të gjithë përbërësit. Pa. Ja, të që të stava jonë. 200 gram, 220 gram, për sa? Tek mesi, ëh? 30 minuta, se gjithë përbërësit janë të gatuar, këshu që ajo thjesht sa edhe 25, po, në mes, po, në mes. Të kati në mes, shqy të kjeni parasysh. Të lumë shënduar, Linda. Falemderit, falemderit ju. Falenderojmë Palmanës që është gjithmonë me ne në program, me frutat e sajtë thata fantastike, super cilësore. Jam e bindur që gjithë kam blerë sot vi kene për shtëpia. Jam shumë dhe akorde i kemi, për vitin e ri një erë, se vinë tani festat nuk duhet mungojnë. Faleminderit Komodita Home, sot keni ditën e fundit të ofertës së Black Friday, kështu që nxitoni. Faleminderit Kleenex, lideri të pastrimit dhe higjienizimit të çdo ambientit tuaj dhe sigurisht faleminderit dhe vitaminës C500 me D3 dhe zinc nga Fortex. Kthehemi pas pak publicitet.